Nuk është hapur e gjykimi i çështjes në fakultetin e tij, është hapur gjykimi. Domethënë është shtecur pengesa që të hapet gjykimi. Fakulteti i tij nuk është gjykuar asnjëherë nga gjykata. Edhe kishte një pengesë që nga viti 2009, pas 12 vjetësh më në fund kjo pengesë hiqet. Dhe tashmë jemi në kushtet kur çështja mund të nisë. Domethënë çështja sigurisht është shumë e gjatë, shumë e komplikuar. Ma merr mendje që dhe vetë fakulteti i tij do bëj veprimet e veta juridike në bazë të legislacionit. Pra nuk e kemi kaq të, jemi thjesht ende me fillim. Ky është ndajmi i mirë në kuptimin që është hequr një pengesë absurde juridike. Të gjitha argumentat e dhëna nga shkalla e parë kanë qenë argumentat gabuara. Ne i kemi parashtruar edhe në ankimin tonë që kemi paraqitur gjykatës apeli, që me sa duket i ka marrë parasysh ato. Gjykata e shkallës parë për shkakun kishte mendimin që ajo çështja është e gjykuar, por sipas Konvencionit Evropian për Drejtat e Njeriut, një njeri quhet i gjykuar vetëm kur është dhënë dënim, vendim dënimi ose vendim pafajësie. Që në këtë rast nuk ishte asnjë nga ato dyja. Dhe gjithashtu ky është një nga problemet më kryesore, pasi problemi i afatit lidhen me verba penale të caktuara. Aty në atë dosje janë 26 mijë faqe dokumentacion. Nuk mund të flitet që ka vetëm një shpërdorim detyre dhe kaq. Është çështje hetimit për të parë nëse ka vepra të tjera penale që mund mos jenë parashkruar ende. Kjo është histori e gjatë, që do të dalin nga çuditë. Veprimet e mëteshme janë ato veprime që bën zakonisht prokuroria kur ka një dosje për ta çuar në gjykim. Pra do bëj kërkesën për gjykim. Patjetër do i komunikoj akuzën, do i komunikoj faktin që do çoj kërkesën për gjykim gjykatës së shkallës parë, për gjykatës posaçme. Kjo to nuk mund ta them tani në këtë moment, do të presim dhe vendimin e zbardhë, domethënë do shohim edhe çfarë shqiptimi ka bërë gjykata gjithë me radhë, po flas për hapin e radhës, kërkesa për gjykim. Ajo pastaj sigurisht do vlerësohet nga një gjyqtar i instancës paraprake nëse i plotëson gjitha kushtet ose jo, dhe pastaj më pas shohet çështja për gjykim. Ka dy probleme të interpretimit të kësaj dispozite. Së pari, e thash edhe pak më parë, në dosjen e fjalë mund mos jetë vetëm një vepër penale, mund të kenë fakte të cilat interpretohen edhe si vepra tjera penale që nuk janë parashkruar ende. Për shembull, shkelja e rregullave të sigurisë në punë, bie fjala është e paparashkruar. Mund të ndodhi kjo ose mund të interpretohet diçka ndryshe, sepse vepra penale që të parashkruhet duhet të kalojnë 10 vjet deri në momentin që merr si i pandehur. Ai nuk është marr si i pandehur, është marr që 2009 si i pandehur. Pra këtë detyrë legislacioni organi përkatëse ja kanë kryer brenda afateve. Nuk ka asnjë afat ligji shqiptar që thotë që nga momenti kur merresh i pandehur deri në momentin kur mbaron gjykimi sa kohë do të kalojë. Kjo është pasë çështje defekte të legislacionit që në fakt i ka vuajtur po themi çështja për 12 vjet vonesë, por nuk është shkelje e çështjes së afatit parashkrimi. Pra, kjo është interpretimi jon, sigurisht do shohim edhe çfarë interpretimi ka bërë gjykata apelit, nëse ka ecur me këtë linjë apo jo. Dhe një pyetje tjetër, nëse zoti më di ushtron të drejtën e recursit, ai pengon kjo rinisjen e gjykimit sepse ka një diskutim që gjykata mund të ta bezulloj gjykimin në shkallën e parë, mund ta sqarosh ti gjurisht. Ekzistojnë shumë mënyra, domethënë, se nuk është vetëm thjesht çështja e gjykatave shqiptare, ka edhe gjykata të huaja që mund të implikohen. Domethënë, çështja është që në rastin konkret bëhet fjalë për një veprim që prokuroria duhet të ecë sipas rastit, sikur nuk ka domethënë një urdhëresë të tillë. Patjetër që fakmi me dio do ankohet ndoshta në gjykatë lartë, kërkohet të marr masat e tij. Kjo i pritet që të tashojmë zhvillim. Është ende herët për të folur për të moment. Ka mjete juridike dispozicion, ai patjetër. Tashmë ju jeni sipas ligjeve të reja në fuqi, jeni pal në proces, a do kërkoni që zoti Mediu të heqë dorë nga mandati i deputetit? Kjo nuk ka lidhje me procesin. Pa diskutim, po them në kuptimin moral, për sa ku ju keni vite që keni kërkuar drejtësi dhe pikërisht imuniteti ka qenë problem, dhe fakti që një deputet ka qenë problem. Edhe pse kjo sot si pengesë ka rënë, po moralisht a do ta kërkoni? Unë flas si avokat, nuk e di qëndrimi se cili është i familjarëve, unë si avokat do ta quaj pa drejtë që të kërkoj heqja mandatit deputetit. Është marrëdhënia e tij me zgjedhjen. Lidhja pastaj që ka me çështjen penale, është marrëdhënia e tij me ligjin dhe me interesat të dëmtuara të dikujt që ka bërë dhe kërkesën të gjykatë. Janë dy çështje të ndryshme. Unë moralisht nuk e shoh problem fakti që ai mund të jetë deputet për sa kohë zgjedhësit e duan. Ama zgjedhësit mund të fillojnë të reflektojnë nëse del diçka tjetër në të ardhmen dhe do vlerësohet me votën e radhës. Nuk është çështje që më takon mua ta them. Unë si jurist e shoh të palidhur me njëra tjetrën.
kam edhe një pyetje të fundit. A mundet s'pak të ngrej akuzat të reja për zotin Mediu krahas atyre që janë ngritur siç është përdorimi i detyrës bashkëpunimi dhe mbashkëpunimi me kuadrin komandues? Pra me rimarrjen e dosjes, a mund të ngrej akuzat të reja ligjërisht? Ekziston mundësia, po. Ekziston mundësia për ngritjen e akuzave të reja. Kjo varet së pari nga një interpretim juridik që do jepen fakteve që ndodhin në dosje, po varet edhe nga zhvillimi i vetë procesit, sepse mund të futemi po themi në gjykimin e zakonshëm, mund të merren dëshmitar, të cilët mund të thonë gjëra që s'i kanë thënë kurrë, dhe kështu domethënë ka mundësi shumë të mëdha që të ngrihen edhe akuzat të tjera.